Mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në emisionin Kënd Vështrim këtu në Radio Televizionin Adrenet. Unë sot jam me deputetin e Partisë Demokratike Zotin Igli Cara. Zotë Cara, mirë se erdhët në emisionin Kënd Vështrim. Mirë se erdhët, bravo. Sigurisht që në fokus të ditës sot më është takimi Rama Basha. Kush janë pritshmërit tuaja në lidhje me këtë takim? Paktën për momentin dim që takimi po vazhdon. Normalisht duhet të thënë që ky takim tregon ndoshta dhe situatën në cilën ndodhem, një situatë që duhet pranojmë që nuk është situatë mirë politike në Shqipëri, për më së 3 vitesh. Duhet me këtë rast të theksoj edhe ndryshimin e madh që kemi si forca politike. Çuditërisht historia përsëritet dhe normalisht tani ne jemi përballë presionit të ndërkombëtarëve, po pse jo edhe të gjithë shqiptarëve për të votuar një reformë. Por ndryshe i njëjtë presion ka qenë edhe para 4 vitesh. Fiks në vitin 2012, kur ne kërkonim që... Në situatën gjashme, por... Situatën gjashme, historia për sëritet e pasër. Që ndryshojnë emrat, por normalisht është situatën gjashme, kur ne kërkonim në atë kohë që opozita asaj kohë, Partia Socialiste të ne hipë me vota, për ato 3 ligjit për të që na shërbenin për të shkuar në Europë, dhe opozita asaj kohë nuk ne e dha, duke nxjerrur një pretekst, do të thuaj banal, duke të gjithë të kujtoni kur në na thonte që na jepni kryetarin e qarkut Fierit, pra një vend pune me rrog, zyrtari, për të dhënë 3 ligjet. Një pretekst absurd, por që të gjithë shqiptarët kanë kërkesa konkrete. Tani kanë ndryshuar atë situatë, tani janë ato që kuptohet që kërkon votat e opozitës. Ne jemi gjithmonë të gatshëm, edhe takimi sot, pra kur vetë kryetari i opozitës pranon të takohet me kryetarin e majorancës, pra në asnjë mënyrë nuk jemi pro bojkotit, po jemi pro zgjidhjes se problemi, tregon qartë dhe ndryshimin e modeleve dhe ndryshimin e mentalitetit politik ndërmjet të djathtës dhe të majtës. Pra ne nuk kemi fare për bllokimin, pra ne shkojmë dhe në takim, nuk e përdorim numrat tonë për paketë bllokuese, për reformat që ka nevojë ky vend. Dhe ky takim tregon më së miri këtë. Kuptohet që zotëra do të dalë pak tek detajet e takimit. Pam që i dhan dorën njëri tjetrit jashtë pritshmërive. Pati një shkelje syri nga zoti Rama. I pranishëm zoti Vasili dhe në takim, si lexoni gjitha këto? Pra në gjërë mediatike, shkelja e syrit pa rëndësi kanë për shqiptarët, ndofta zoti Rama mendon që me shkelje e syrit mund të shtensionoj situatën, po pa rëndësi ka kjo, rëndësishme është çfarë do të vendosë ky takim. Prania apo jo e zotit Vasili, për mua pamërsisht se duket sikur tani është bërë tripolare ai takim, normalisht për mua është përsëri dypolare, se për mua në mendimin tim nuk ndryshon gjë që është LSI apo s'është, funë e farë ato një majorancë janë, një kampi i përkazin kampi të majtë, kjo që për mu nuk ndryshon asë gjithë. Nësishme është produkti. Në qo se majorancë, paktën, si që ka pranuar të paktën për njëra nga tre pikat që ne kemi kërkuar, për së prarës e ty në takim, duhet pranohet, atëherë kjo duhet të jetë një lajmë i mirë dhe besoj se gjërat do të shkojnë mirë. Por, duhet të theksuar që ne kemi një vit që vazhdojmë këto debate të rëndësishme. Duhet kujtojnë shqiptarët që ky takim dhe pranimi i kushteve nga ana e majorancës tregon qartë që opozita gjatë këtij viti pasa pasur të drejtë, sepse nëse do të shohim draftin fillestar që ka sjell Partia Socialiste ose majoranca e sotme, mbi 90% e gjithë pikëve kanë ndryshuar. Kjo dhe me ndërhyrjen e Komisionit Venecës dhe ndërkombëtarëve. Pra tregon qartë që opozita natko, pra dhe juristët duke filluar me zotin Alimin që ka qenë kryetar të gjithë, pasan pasur të drejtë për të gjitha kërkesat. Fakti që sot dhe ndërkombëtarët janë dakord me çfarë kjo opozitë ka kërkuar. Dhe kjo është gjë e rëndësishme. Kuptohet që gjërat kanë ndryshuar, nuk janë më në stadin fillestar. Tani opozita ka kërkuar edhe gjëra të tjera të rëndësishme se unë nuk mendoj. Po zoti Sara fatikisht do ishte me interes edhe për të qenë më të qartë me publikun, vjen i përfaqësues i Partisë Demokratike, deputeti i saj, çfarë kërkon Partia Demokratike nga këtë? Atëherë, nëse ne hap mas hapi, që mos ndofta mos bëhemi pezdisme, nuk do të sqarojë pikat, po do të sqaroj pikat më të rëndësishme. Nëse kujtohet në retrospektiv, atëherë ne kërkuam mendimin e Komisionit Venecës që në atë kohë rrezoi rreth 70% të pikave që kemi vendosur majorancë dhe hap mas hapi kemi arritur që të kthejmë pothuajse 90% të gjithë draftit të Partisë Socialiste. Ne së fundmi me të drejtë se majoranca dhe në mendimin tim personal kam qenë që në fillim të mendimi që reforma e drejtësisë nuk i zgjidh hallet e shqiptarëve. Zgjidh një pjesë të tyre, ajuston, por nuk është se zgjidh hallet e shqiptarëve. Për mua është e rëndësishme që ne të zgjidhim pikërisht atë burimin e pushtetit, të këtij pushteti, që thotë
vota. Dhe në qoftë se ne do të bëjmë një reformë përgjithësi, pa një reformë zgjedhore, për mua është nul, sepse nuk mundet dot që ne, se pushtetet buren nëpërmjet votës. Atëherë në këto vite ne të gjithë kemi konstatuar që vota shpeshherë, vullneti është tremuruar. Atëherë ne kemi nevojë urgjente që ne të ndrojmë reformën zgjedhore. Duhet të them tu që besoj të gjithë aktorët politik, nuk gjej asnjë të vetëm që ta mbrojë sistemin aktual zgjedhor. Të kujtojmë që në vitin 2008 kur u aprovua kjo reformë zgjedhore, Meta bërë grevurie bashkë me Nartëndokën. E kujtoni shumë. Pikërisht në prill të vitit 2008, eksakt, në vitin 2009, pas humbjes, Rama tha kjo, ky sistem zgjedhor nuk bën. Së fundi, edhe Basha ka pranuar që dhe opozita sot ka pranuar që duhet një reformë e re zgjedhore. Pra të gjithë aktorët politik, pa preshtim, duke futur këtu dhe partitë e vogla që nuk janë pjesë e parlamentit shqiptar, bien të gjitha dakord që ne kemi nevojë, për një reformë zgjedhore. Dhe kërkesa e Partisë Demokratike sot që pranojmë të reformën drejtësi me kusht që të jetë reforma zgjedhore është ka sens. Ka sens sepse normalisht nuk ka kuptim në qoftë se ne vitin që vjen, në 2017, do shkojmë në të njëjtat kushte për zgjedhjet parlamentare. Kuptohet që dhe vendet për gjyqësorë, kuptohet me sa di majoranca do të lëshojë vendet e rezervuara, gjithashtu ka pranuar të 2/3, atë që ne kërkonim që të ishim pjesë e vendimarrjes. Sepse në qoftë se do të ishim me 3 pjesët kë majorancë sot me vlerën e votave, më debatuar me vlerën e votave i kishte. Atë nuk kishin nevojë për ne dhe ne atë nuk kishim pse të hyrim në bisedim. Presioni i ndërkombëtarëve, me të drejtë, tha që gjithë janë aktorë politik dhe vendosi që tani më edhe Rama të bëj dakord me 2/3. Ky është lajm i mirë, të thënë vërtetën, sepse në këtë politikë, pavarësisht se kush është në majorancë, kush është minorancë, të gjithë duhet të jenë përfshirë. Të gjithë janë aktorë në fund fundit. Aktorë patjetër sepse nuk ka kuptim. Zicare, për të rikthyer sërish tek reforma zgjedhore, është artikuluar për një votim elektronik. Çfarë ndryshon? Atë të bëjmë një histori të vogël, shumë të shkurtër të zgjedhjeve në Shqipëri. Dikur në 2005, që mos themi më lart, por edhe më parë ne kemi pasur një sistem majoritar fillimisht, pastaj kaluam në një sistem majoritar proporcional i 2005, ku në zonat elektorale kishte ballafaqim të kandidatëve direkt, ku ai fitonte me 50+1, por kishte dhe një sistem të korrektuar i cili kishte numër 140 vende në parlament, të cilit kaloheshin me proporcional. Pra të numrit të mbarësisë të votave që merrnin partitë e vogla, se zakonisht në majoritar në përgjithësi fitonte një nga partitë e mëdha. Kuptohet që ishte lënë një numër 40 për të plotësuar me partitë e vogla që spektri politik, ngjyrimi politik të ishte pothuajse gjithë përfshirës në parlament. Nuk besoj që ka qenë i keq, megjithatë në 2008 duhet të them që kjo ndryshoi me kërkesë të Ramës. Propozimi i 2008 ndryshimet kushtetuese reformë zgjedhore ka ardhur në mënyrë të qartë vetëm nga Rama. Partia Demokratike Berisha në atë kohë pranoi që të gjitha çfarë kërkoi Rama ja plotësoi, megjithatë edhe në 2009 pasi humbi ai nuk e pranoi. Por, po të kthehemi, ndofta sistemi elektronik. Duhet gjë mirë sepse në radhë të parë do na, pavarësisht në momentin e parë duket sikur do të ketë një investim të madh, do të na uli kostot. Mos harrojmë që ne Shqipëria xhon goxha, për sa i përket për të paguar komisionerët dhe numërimet të gjitha. Mënyra e votimit elektronik, me gisht, do të na kursej kohë, se nuk do të kemi shumë nevojë më për komisionerët që ishin kosto. Do të ndodhë se mund të ta shpjegoj për një qytetar që na ndjek, domethënë kur themi votim elektronik, domethënë çfarë do të na kursej edhe në mos. Atëherë problemi është i tillë. Ne më thjesht për ka pasur gjithmonë ndryshime që votimet blerje kartash apo manipulime të ndryshme të personave që votojnë. Tani nuk mund të kryhet më një proces votimi nëse nuk vendos gishtin, nëse realizohet kjo reformë, gjithmonë marrim rastin nëse do të pranohet, atëherë votimi elektronik do të thotë që çdo votues do të shkojë në dhomën e votimit, do të ketë një aparat në cilë do të vendosë gishtin, do t'i hapë fleta votimit në mënyrë elektronike dhe aty do të votojë. Kjo është pak a shumë në vijat përgjithshme mënyrë elektronike, pra nuk do të ketë më mundësi një njeri i cili të votojë me kartën e dikujt tjetër apo manipulime të tilla. Kjo na heq pasojë me kartën e identitetit, kjo na lehtëson dhe pjesën e numrimit. Ne kemi pasur gjithmonë, me thënë drejtën, minimumi 3 ka pasur raste të 4 ditë mbrapa. Zgjasë numrimi, kur normalisht ky lloj votimi do të bëjë që në një kohë rekord brenda orës së mbylljes, të kemi edhe rezultatet e votimit. Kjo është gjë shumë e mirë. E para punës që na shmang përplasjet dhe gjithashtu na jep edhe një rezultat të tillë. Fundja, verdikti
pranohet ashtu siç është, sepse mënyra elektronike është shumë me të drejtën është e pamanipulueshme. Zotar, rikthehemi sërish tek përbërja e takimit sot, domethënë kishim zotin Rama me zotin Vasili, ndërkohë që ishte zoti Basha me zotin Paloka dhe zotin Bilikbashi. A nuk duhet ishte aty edhe zoti Mediu? Unë kundërbalans të zotit Vasili? Unë nuk e di protokollin. Ndofta protokolli në fund është menduar. Ndofta mund të ishte edhe kjo një zgjidhje që të kishte edhe përfaqësim. Më ndofta edhe më të madh politik. Megjithatë, thash, këto janë elementë të cilën nuk e heqin rëndësinë e takimit. Thash, për mua prania e Vasilit në takim nuk është fare problem, se fund e fare pjesë e majorancës është, që ndryshimi ka për mua në është Vasili, apo është bashkim Fina. Lulicara, pikërish duke qëndruar të këzoti Vasili, jam në kaluar këtu në Durrës, 13 kështarë të lësis, nuk jam paraqitur në mbledhjen e këshillit bashkiak, duke lezuar si një loj përqarje mes Partisë Socialiste dhe lësis, cili është komendë juaj. Po, a ka realisht një përqarje? Lajmi konfirmuar tani më që këshilltarët e LSI-s nuk kanë qenë pranishëm në Këshillin Bashkiak. Po, e vërtet. Nuk besoj se është koincidencë një gjë tjetër. E kanë shumë merak për çarin e PSL-së dhe shpesh herë dhe aludojnë që mund të ketë edhe pse jo bashkëpunim me PD-n. Megjithatë, në fakt je shprehur gjithmonë kundër një koalicioni. Po, unë jam gjithmonë kundër një koalicioni. Nuk besoj se ke ndryshuar përsëri ndofta pa u bërë bezdisëm, që unë nuk i shoh asnjëherë të ndarë. Edhe këtë çarje të kësaj majorancës të këshilltarëve bashkiak në Durrës e shoh të lidhur ngushtë thjesht me interesat e tyre. Siç jam i informuar, kjo bëhet thjesht për sa i përket kontratave ose marrëveshjeve të tyre që kanë bërë parazilore. Në zoti Daku nuk i kanë konfirmuar ato vende punën që ka dashur LSI-ja të tjera. Për mua pak rëndësi kanë to. Për mua kjo nuk është thelbi i problemit. Për mua thelbi i problemit është qeverisja. Qeverisja lokale, që është po të shofsh e njëjtë me qeverisjen qendrore. Pra për mua pak rëndësi ka, se çfarë bëjnë me njëri tjetrin brenda majorancës. Unë besoj që të gjithë janë të qartë që Partia Demokratike ka një qendrim të qartë për sa i përket LSI-së. Se unë kuptoj që gjithmonë këtu aludohet, nuk do të ketë kurrë koalicion, me partinë e Lëvizjes Socialiste për Integrim, ne tani më jemi në opozitë dhe jemi përballë gjithë majorancës së sotme që është Partia Socialiste LSI. Pra këtë element besoj jemi të qartë dhe unë nuk dua t'i kthej më. Dua t'i kthej më asaj që ne e quajmë qeverisë lokale, qeverisë qendrore. Është një njëjtë mentalitet. Në fakt kohët e fundit historiku i marrëdhënieve mes PS-së dhe LSI-së nuk ka qenë aq i këndshëm. Kjo vëndodh kudo, po të thash nuk ndodhin për interesat e qytetarëve. Për video skandale, domethënë që qarkullojnë, domethënë akuzohet një zëvendës ministri i LSI-s për shumë element, domethënë që të bën besosh që kjo marrëdhënie është pak a shumë në krizë. Jam plotësisht dakord me ty, por megjithatë prapë them. Këto janë gjëra që ndodhin ndërmjet majorancës dhe nuk janë për interesin e qytetarëve. Pra asnjëra nga këto që u that, nuk është bërë për të një mirë publike, që do të thotë, nuk pa një debat të Partisë Socialiste dhe LSI-së për që një mirë publike, për një debat për një investim, për një rritje takse, ulje takse, apo një gjë që i shërben komunitetit. Gjithmonë bëhet për pazaret të tyre. Dhe kjo, mua nuk më shërben, asë si opozit, po asë si qytetari Durrësit. Nëse mund të thuash nga jashtë, pse munguan 13 kështetarët e LSI-së? Jo, unë kam pak të mburimet nga media, thonin që vendet e premtuara në bashkinë e Durrësit, nga zoti Daku, nuk janë dhënë profesorëve të LSI-së. Ka që thjeshtë. Që ka qenë arsyeja, domethënë? Pazaret, të cilat janë të tyre dhe unë nuk kam. Unë do më interesonte që debatit, kthej në debat publik, ku bëhet fjalë për taksat, për rritjen e shërbimeve. Është një çështje që ta trajtojmë më vonë. Se po të shohësh, në këto 3 vite, nuk gjeni një investim publik të bërë në këtë majorancë, përveç në qëse të quhet një rrugë, kjo e anash rruga e hyrje e Durrësit anash portit, nuk kemi një investim tjetër publik. Në fakt ju jeni një nga deputetët që merrni shumë me çështjet ekonomike. Si e shihni këtë qeverisje pas 3 vjetësh, për pak hym në vitin elektoral? Ku është ekonomia sot, zotë Caras, pas jush? Në fakt, të flasësh për ekonominë sot nuk të duhet shumë punë si deputet të opozitës, se faktet janë
janë të dukshme. Atëherë duhet kemi parasysh që në vitin 2013 ne dorëzuam një ekonomi e cila me gjithë dobësitë vetë përsëri ishte një ekonomi që funksiononte, kishte një treg të hapur dhe mbi të gjitha, biznesi ishte mirë. Pra nuk po them që ishte në shkëlqyer, po ishte mirë. Klima të bërit biznes në Shqipëri në vitin 2013 ne kemi nënë vende të kënaqshme, por tani më, jo sipas opozitës, por sipas Doing Business, ne rënditme në vendet e fundit të të bërit biznes. Mos harrojmë që politikat fiskale, e cila kjo qeveri aplikoi me të ardhmen në pushtet, janë dërmuese për biznesin. Pa llogaritur këtu që biznesi vuan kohët e fundit dhe represionin e tatimorëve, e të gjithë kontrolleve të shtetit. Dhe po nuk mjafton shpeshherë kjo, nuk mjafton taksat e rritura të gjitha, shpeshherë pastaj kalojnë edhe tek gjëvendjet me kapuç, që ju si media keni trajtuar shpesh. Megjithatë, le të themi që ajo që ne e quajmë ekonomi. Ekonomia, perceptimi për ekonominë në Shqipëri është i qartë për gjithë. Ne unë nuk di sot që një biznes të jetë i kënaqur. Biles, mund të them, madje mund të deklaroj që kjo gjë ka bërë nervozë kryeministrin. Ju keni vënë re që në takimet që ai ka pasur me dhomat e tregtisë, shpeshherë ka qenë nervoz, duke ju drejtuar sipërmarrësve të huaj me një gjuhë as pak të pavarshme, duke thënë që jeni bërë shqiptar, nuk janë vërtetë. Ka pasur një debat të gjithë. Po ka pasur dhe këto janë debate publike. Faktet janë të rënda. Tani ne duhet pranojmë faktin duke që duke hequr dorezat diplomatike banka ndonjëherë. Ba, po, duke hequr fare dorezat diplomatike, duke thënë gjëra troç biznesi, sepse ka arritur aty ku nuk mban më. Tani unë kuptoj që shpesh opozita është e paragjykuar sepse mendohet që opozita gjithmonë don të nxjip punën e qeverisë. Po unë nuk po i referohem në asnjë moment atë çfarë themi ne. Po marrim, unë po marr vetëm institucionet shtetërore. Atëherë ne kemi për sa i përket bankës qendrore, që është institucion shqiptar, nuk është e opozitës, atëherë ka dhënë alarmin. 1.5% është muajt e fundit dhe 1.5% vazhdon në norma interesit. Është në nivellet më të ulta historike në këto 25 vite, që do të thotë që ekonomia është në krizë. Pra, pritshmëritë e bankës qendrore, si nga performanca e biznesit, ashtu dhe e qeverisë, nuk janë normale. Vazhdojmë më lehë. Instati, që i përsëri nuk është i opozitës, është i majorancës, ka thënë që rritja ekonomike nuk është atë në ato nivele që pretendon qeveria, po është më poshtë, është në 2.6. Pak e çuditshme fatikisht kjo, sepse se zakonisht brenda dhe kjo tregon në 2.6 nga të cilat thotë Instati, 2/3 e ka zënë rritja ekonomike, e ka zënë pikërisht ato dy ndërtime ose investimet në fushën ndërtimit që ka qenë kaskada e vollit dhe TAP. Pra nuk kanë qenë investime direkte të qeverisë. Mos harrojmë që borxhi publik nga 62% shkoi në 74%, u rrit me 12%. Janë borxhe që këto do i paguajnë shqiptarët. Se Rama pas sa vitesh, shpresojmë biles pas një viti do të ikë nga qeveria. Po janë borxhe që ja kanë lënë në kurriz shqiptarëve. Vazhdojmë përsëri se duke i marrë hap mos hapim. Kemi biznesin e vogël. Biznesi i vogël zën një treta të punësuarve në Shqipëri, buren nga biznesi i vogël. Çfarë kemi për biznesin? Kemi bërë një lecim, absolutisht, vetëm represion, terror, gjoba, dhe nuk i kemi dhënë frymarrje. Të flasë për biznesin e madh, kur ne vetëm tatim fitimin dhe dividendit, ne ka kaluam nga 10% në 15%, dhe janë 50% rritje. 50% si është moment, situata në qytetin e Durrësit, qofse fokusohemi. Kjo do të bëjë që të tkurë investimin, se duhet pranojmë faktin që një kompani e huaj, në momentin që fiton dhe ti i merr 50% më shumë tatim fitim, do të thotë që ai do të investojë 50% më pak në vitin pasardhës. Do të ketë kjo do të burojë më pak vende pune. Mos harrojmë që e gjithë administrata nuk arriti pagash për 3 vitesh. Të paktën të bënte sa çka inflacionin. Se nuk po llogarisim për këtë inflacion në fund që është 0.3% që është në prag të deflacionit dhe kjo është një tjetër problem. Por mos rrisësh pagat e arsimtarëve të mjekëve të pensionit, kuptohet që kjo do të sjellë dhe rënë në konsum. Në fakt disa ekspertë thonë që ne jemi realisht në deflacion, jo në prag. Jemi në deflacion, po sikur të ecim me të thash, nuk po të them atë që thotë opozita. Po ecim gjithmonë me shifrat zyrtare. Pra shifrat zyrtare të kësaj qeverie flasin për një krizë të thellë ekonomike. Do të situata është më e keqe realisht? Po është akoma më e keqe. Dhe mbi të gjitha, unë shoh çdo ditë që këtu qytetarin në hall, rinia është në hall,
biznesi është në hall, të gjithë në hall. Të gjithë sot diskutohet kur të ikin nga Shqipëria. Nuk është alarmante fakti që vetëm Gjermani janë rreth 110.000 që kanë kërkuar azil politik, dhe 200 mbi 210.000 të tjerë në kanë kërkuar green card. Dhe mos harrojm që zakonisht kë green card kërkon ai nivel, i popullsisë që është niveli mesëm, niveli produktiv. Kërkojnë të ikën nga Shqipëria. Pse po ikën? Pyetja është pse po ikën? Nuk ka qef njëri tiki nga vendi i tij. Ikën se pa mundësi për të ecur përpara për të pasur një ekonomi më të mirë apo një jetë më të mirë. Por me gjitha rama dhe kjo mazhorancë ka vrarë shpresën. Dhe ky është problemi më i madh. Se unë do të pranoja që një moment X ne ndodhim një krizë të madhe ekonomike, qoftë edhe ndikuar nga faktorë të jashtëm, sepse ne nuk kemi ishull izoluar që nuk ndikohemi as nga Greqia as nga Itali. Unë do të pranoj këtë që një moment X gjithë bashkë hajde të përballojmë një krizë ekonomike. Por ky ka vrarë shpresën. Ti nuk ke një sektor sot që të jetë pozitiv. Ku do dalim në mjeksi? Mund të më thuash që shërbimi mjekësor është më i mirë se para 3 vitesh, ku mos harrojmë që janë 300 milion euro të çuar në këtë në Ministrinë e Shëndetësisë për miqtë e tij për koncesione. Është rritur shërbimi absolutisht jo. Në qoftë se do dalim bujqësi. Dhe këtu dua të ndalim pak se para ca kohësh, para 6 muajsh zoti Braçi foli për disa eksporte. Mos harrojmë, të gjitha ato eksporte të pemtarisë që sot majoranca e sotme mburret, janë punë të bërë në 8 vitet e para. Janë investime që bëra subvencione që ne e dhamë bujqësisë. Nuk ka sot asnjë lek subvencion në bujqësi. Dhe kjo është gjë e rëndë. Mos harrojmë që ne kemi kostot në bujqësi janë të rritura. Nafta është rritur. Dhe mbi të gjitha nuk ka tregshitje, nuk ka çmim. Nuk ka çmim sepse nuk ka para. Pra, se në qoftë para nuk qarkullon, nuk bëron. Atëherë ku është problemi? Është ke gjithë këtë qeveri, sepse në këtë moment ne duhet t'japim shpresë ekonomisë, pse jo? T'japim hapësirë. Por prandaj ne në programin ton kemi parashikuar ulje të tatim fitimit 9% të taksës të TVSH-s me 15%, sepse duhet t'i japim oksigjen biznesit që të investojë. Se po u investu, bëren dhe vendet e punës, bëren dhe tardut dhe vinë gjithë. Unë do të kap një element të vetëm që e kam thënë herë tjetër. Një eksportet kanë rënë në mënyrë të të mëshme. Kush është të shkaktari së pasur? Në këtë moment ne mund të themi që mallat e produkteve të bursës dhe një nga këto është mineralet. Të kapim një element që ta bëjmë më të thjeshtë. Atëherë nëse e vërtet është që bursa ka rënë. Por ama në moment që bursa bën, atëherë çfarë do bësh? Ti të produkt që ka rënë në bursë do mundohesh të lehtësosh pak këto taksat, këto barra fiskale. Ke renta minerale, po ti në moment që e shef që ky produkt nuk po ecën eksport, atëherë mundohu që ti ta lehtësosh nga taksat. Po nëse ti mallin çmimin në bursë bën, edhe e takson më fort, kuptohet që ajo industri des. Dhe atëherë e gjithë kjo zonë, gjithë ato njerëz që merren me këtë. Zoti Sara, mineralet, për të qëndruar aty tek tema jote pikërisht tek pa. Ta fokusojmë tek dursi. Tash më ka nisur sezoni turistik. A e ka marrë masë të duhur bashkia sipas jush për pritjen e pushuesve? Ja, atëherë, turizmi për Durrës është shohim punime në rrugë, domethënë, në këtë kohë. Është një nga industritë më fitimprurëse të qytetit të Durrës. Duhet pranojmë që 3 muajt e verës, bizneset të bregdetit, siç janë hotelet, restorantet të gjitha, mezi presin sepse rrisin ekonomitë të tyre, pse jo nxjerrin fitim. Po të veshëre edhe investimet që po bën, është lënë në periudhë më të keqe të mundshme. Po të shohësh në rrugën e plazhit, ka vetëm punime, që do të thotë që gjitha rrugë do minimumi them një muaj, si një muaj gjysmë që të kthehet në gjendjen e mëparshme, që të bësh turizëm, bësh biznes të gjitha. Dhe kjo do të thotë që nuk e qenë i gatshëm ta bëje në kohë dhe nuk e qenë i aftë. Sepse detyra e një kryetari bashkie është administrimi i qytetit, që të bësh gjërat në kohë, që biznesi dhe njerëzit më vuajnë. Po nëse do të mjafton vetëm me fjalën që unë tashim më doli koha, e rëndësishme është bëhet investime. Okej. Okay, por ama, nëse ti do ta pezullosh turizmin në këtë periudhë, kaq të rëndësishme, në këtë moment krize, kuptohet që kjo pasojat nuk është se ti jep vetëm për këtë muaj, po ti jep për gjithë vitin. Ëh, sepse nuk do ket. Por ama, duhet të themi që ne duhet të ishim të gatshëm, sepse Bashkia Durrësit e kam thënë edhe tjetër, industria e turizmit duhet ta kishte prioritar.
prioritar dhe duhet nxjerrë të pse jo dhe shumë të ardhur për qytetin. Po të bëj vetëm një shifër që e kanë thënë dhe përsëris. Të ardhurat nga hotelëria që Bashkia Durrësit ka marrë në vite kanë qenë 38.000 euro në vit. Por ne themi që në Durrës vin minimumi 1.5 milion turist, sikur ti llogarisin për një natë. Jo për një javë, sikur të themi një natë. Sikur këto turistat pagonin minimumi 2 dollar, ishin 3 milion dollar që Bashkia Durrësit duhet të inkasonte, duhet të fuste në arkën e bashkisë. Do të marrë gjithsej 38.000, 40.000 dollar që është arake. Se këto 3 milion dollar, nëse ti mund të përdorësh për investim, për të bërë më atraktiv, për të bërë më tërheqës dhe turizmin Durrës. Kuptohet që edhe këto investime që bëhen tani janë investime që kanë nisur që në kohë të qeverisë Berisha, se ato investime që tani po bëhen në rrugën e planit janë investime të projektit të ure të zeza që kanë nisur në qeverinë Berisha, të ati projekti që është 12.5 milion euro të pastrimit të ureve. Është projekt shumë i mirë, bëhet mirë që bëhet, por duhet të gjetë koha e durë kur të bëhet, jo tani në mes të sezonit, sepse ky investim realisht i shërben qytetit, sepse do të thotë që ne do kemi një gjit, jo më të ndotë, po të pasë, dhe është ashtu si duhet. Kryesore, do të kthej sërish tek politika. Si është situata në Partinë Demokratike të Durrësit? Është në një proces reformimi, është një proces i cili ka filluar dhe prej më se 2-3 javësh ka pasur kuptohet disa probleme, disa vëzime, për gjithatë, është një proces i cili vazhdan. Flitet për një ndarje, që të fshat? Ato janë disa vendimarje që kanë bërë kryesia e Durrësit. Me gjithë ato janë vendimarje të kryesisë dhe këto janë, me thënë të drejtën, janë diskutime që ne kemi brenda Partisë Demokratike. Janë diskutime normale që ndodhin brenda një partie, e cila në thelb të saj ka pse jo, diskutimin dhe debatin. Duke kaluar në rang kombëtar, po afrohen zgjedhjet e përgjithshme. Si është situata e koalicioneve? Pritet të shtohen më shumë Partia Demokratike, partitë tjera apo jo? Partia Demokratike pam zotin Duka që mori drejtimin e një partie të re, madje një tjetër u shkri bashkë me këtë. Mirë, këto janë gjëra normale që ndodhin në politikë, tani më ne jemi mësuar me këtë proces të ndryshimit të koalicionit. Me gjitha të mendoj që Partia Demokratike është e hapur për koalicionin akoma më djerë për të gjithë partitë opozitare, e për e them këtë për të gjitha partitë opozitare. Do të thotë që është mirë që partitë opozitare të jenë bashkë, sepse edhe garat nuk dohet të letë. Me gjitha të mendoj që me kaj sa ka bërë kjo mazhurancë, unë besoj që dhe pra të qëfar ne do t'i ofrejmë qytetarëve, unë besoj që Partia Demokratike do t'ket një rezultat pozitiv dhe i gjithë opozitë do t'ket një rezultat pozitiv në zgjedhje. Kuptohet, kjo do t'jetë në varësi dhe të asaj që e prekëm në fillim, për edhe reformën zgjedhore. Pra që këto zgjedhje do jenë të lirë dhe me të gjitha të ndershme. Se termi i lirë dhe i ndershme është tjetër gjë. Pra do jenë do të ketë të dyja, të lirë dhe të ndershme, pra do ketë shitblerje vote, manipulime të tjera. Unë besoj që në një votim të ndershëm, kjo opozite e sotme, do të ketë rritje dhe do të vinë në pushtet. Rama, ose këtë më mirë këtë kjo mazhorancë, Rama Meta, në këto 3 vite, dhe besoj që do të vazhdojë akoma këtë dhe vitin e fundit, i ka treguar shqiptarëve që vetëm për qeverisur nuk ka qeverisur. Kuptohet që ne tani më kemi një qeveri i cila është peng, e këtyre që ne quajmë oligark ose njerëz, të cilët normalisht nuk është bën gjë tjetër vetëm se komandojnë qeveritarët e sotme. Dhe po të shofësh të tër pasqyra në Shqipëri, ajo që farë ne shofim, është që kemi një grup të caktuar njerëz të cilë realisht kanë marrë ekonominë shqiptare. Dhe kjo, me atë që farë kanë bërë në këto 3 vite dhe që farë presin vitin e fundit, duan të shtrinë durat dhe të marrë gjithë ekonominë shqiptare. Dhe këtu e kam fjallën për koçensionit, që gjithë koçensionit, gjithë parat e bugjetit, po shkojmë për koçensionit e miqve të Ramës dhe të Metës. Dhe kjo është e pafalshme, sepse do vi një moment e cila, çdo qeveri që do vi, nuk do t'i ketë duart të lidhur, do të ketë vetëm ministrit në... Sepse çdo gjë do të jetë me koncesion, për shkak. Dhe nëse unë në një qeveri vjen pushtet nëse një qeveri e re dhe ka vetëm ministrit në administrim, se të gjitha janë koncesionuar,
janë dhënë në privat, kjo është. Sepse unë në pranoj që koncesioni është gjë e mirë, sidomos në ato sektore cilë ka nevojë për investim dhe shteti nuk ka mundësi të investojë. Por nëse ne do të marrim dhe do të koncesionojmë me paratë e shqiptarëve gjëra që mund të bëjë vetë shteti, siç e kemi thënë, atëherë kjo nuk ka sens. Nuk ka sens se pastaj për çfarë duhet qeveria. Duke rikthyer sërish tek reforma zgjedhore, krahas votimit elektronik, një gjë që po diskutohet është edhe votimi me listat hapura. A e mbështesni një gjë të tillë nëse realizohet? Ju vetë si jeni për listat hapura? Pyetje shumë saktë, unë po të them deklaroj që unë jam pro, shumë pro listat hapura. Dhe realisht për të bërë një vendim të ndershëm, duan listat hapura. Kjo tregon një lloj vetësigurie zoti Sara. Nuk ka lidhje fare me emrin tim personal, jo fare. Sepse nëse do vi këtu mund të mbi të turp të thoja që kjo është për lëvërdit të dikujt apo dikujt tjetër apo çdo tim personale. Por për të realisht kështu duhet të jetë. Sepse nuk mundesh dot se që ta kthejmë pak më thjesht. Nëse një qytetar ti e vën përballë faktit, që duhet votojë një parti, po kur ti i ke përcaktuar qartë, e ke bërë lëvizjen e durueshme që të votoj partinë, po jo personin që don, ti e ke kushtëzuar. Njeriu duhet të di dhe personin që voton. Dhe është gjëja normale. Unë kam dalë dy herë në sistemin që ishte. Dhe me të drejtë dikush mund të thotë, po kjo po ti dy herë ke dalë nga ky sistem. Por kjo nuk do të thotë që kam qenë i kënaqur. Unë pranoj çdo ligj ose çdo mendimmarrje politike, por po të mbysësh jam për këtë sistem, pse jo dhe të korrektuar, por mbi të gjitha të jenë listat e hapura. Listat e hapura, sepse me thënë të drejtën, kjo e bën më tepër të përgjeshëm një deputet kërshi zonës apo kërshi qytetarëve, se ka shkuar nominalisht, jo thjesht në sajt partisë. Mësara, fjetë që reforma zgjedhore mund tjetë edhe si një prelud për zgjedhjet parakoshme. Nëse do ketë zgjedhjet parakoshme, është e gatshme Partia Demokratike sipas jush? Në qoftë se do flitim për zgjedhjet parakoshme, unë besoj është e gatshme Partia Demokratike për kushtet për zgjedhjet parakoshme, në fakt nuk se kanë ardhur thjesht nga reforma. Për diçka për reformën zgjedhore. Mund të jetë një arsye, domethënë. Ka shumë arsye që normalisht ky vend është në emergjencë për të bërë shumë gjëra. Dhe fakti edhe këtij takimi sot në kjo ishte, ne jemi në emergjencë. Ne kemi një situatë politike, ekonomike, shoqërore, sociale, të gjitha e kemi jo mirë. Dhe ndofta duhet ishte një zgjidhje, të bënim diçka kombëtare dhe mund të ishte ndë zgjidhje të parakoshme, një hap i cili nuk kishim pse të pritnim vitin tjetër, më duhen qytetarë. Megjithatë, kjo nuk është se vendoset as nga kjo bisedë sot, por megjithatë, unë them që PD-ja në çdo kohë, PD-ja është një parti e madhe, parti që ka tani më bo 25 vite në arenën politike dhe nuk besoj që i trembet të zgjedhjet parakoshme, përkundërzi, është e gatshme çdo moment. Sara, në qofë se do mbajen në datën e zakonshme, do të thëmë pas afërsisht rreth një vitit, do të thëmë zgjedhjet e ardhshme, kush janë pritshmëritë tuaja? Unë e tha shumë mirë që opozita do të ketë rritje dhe unë besoj që do të kemi një ngjyrim tjetër politik në zgjedhjet e ardhshme. Unë besoj që Rama, kjo qeveri e sotme, nuk mund të qeverisë më vendi, dhe normalisht që nga ky moment do të fillojmë numërimi mbrapsht, dhe në 2017 ne do kemi një majorancë të re. Majorancë të re bashkë me LSI? Jo, nuk e thash. Këtu e keni gjithë media tu e kanë, jo, nuk e thash absolutisht këtë. Në bëse që keni një majorancë, ne nuk kemi nevojë, e kam thënë dhe njërë tjetër, për të bërë një marrëveshje, një prill blu, jo roz, në të ardhmen. Unë besoj që ne, kjo opozitë sotme, do të fitojë vetëm zgjedhjet. Mbetet për të parë, zoti Sara. Unë falenderoj që kisha sa më shumë të mështë. Po, pa tjetër. Sot është dita parë e muajt paqë të Ramazanit dhe unë duhet të bëja një urim. Pa tjetër. Se më fërë shumë rëndësishme për gjithë besimtarët musliman në veçanti për ata të cilët agjirojnë, që të kenë një muajt letë dhe të pranuar shumë nga Zotin dhe paqë në familjet e tyre. Në dhe në këtë urim e mbyllim. Zoti, Sara, edhe një herë falenderoj që kisha dhe një sotë të mështë. Të ndërruar të shikues, ky ishte këndvështrim për sot, ishim me deputetin e Partisë Demokratike, zotin Iglit Sara, me të cilën diskutuam ngjarjet aktuale të ditës, po edhe ato të pritshmet. Bashk, natën e mirë dhe takohemi në emision të ardhshëm.